duam apo nuk duam ne, politika është poliedrike. Prandaj interesi saj shtrihet edhe në fushën e folklorit. Pikërisht këtë interes do ta sjellin pranesh dy profesorët në mozaik folklorik. Përshëndetje, përshëndetje të nderuar dhe teleshikuesë, mirë se erdhët në mozaikë folklorikë. Përshëndetje dashur zhjus, mirë se keni ardhë, sot keda për të folë për disa ndryshime në ca kodifikime si ka pësu zhjuha shqipe më shikto disë gje. Është e vërtetë, gjua shqipe gjatë momentit që është votuar dhe gjatë momentit që është numëruar, ka pësuar disa nën kuptime të reja. Dhe ne të dy profesorët që jemi për këtë punë, do t'ja u shpjegojmë këtë gjë në përmjet disa mesazheve që kemi kapur. Unë në përmjet mesazheve nga Partia Socialiste, profesori nga mesazhet nga Partia Demokratike. Vazhdar të ashoj sa gjati kera. Fillojmë me mesazhin e parë, kujdes profesor nga Partia Socialiste. Sentu njësia 11, po të dhe mbarku të shkuhara. Që do me thëmë Partia Socialiste i qonë komisionerit e njësia 11, mesajin që bëj si kur të dëmbargu dhe lërë numërimin ik në shtëpi. Ho? Po. Po, kur lërë numërimin ai, kur u këthëm rap, filloj të i dhem në kaptajnën e karrejsi, vërtaj që një, e? Shishto. Nishe, vazhdojmë mesajin. Me mesajet e Partis Demokratike si janë shu për zjedhje. Kujdes, e, mirë, ha. Sentu Bathoria, Shamikuqja ok. Qdo me thënë kjo? Kamza është bregull. E, morët, dakot. Vazhdoj për të ishosh. Qikoj mesajin tjetër. Sentu njës... Sentu njësia 5. Luli vocër për leviz mëllë koridorin 8. Po? Shosh kjo ortaj të ishosh ortaj. Partia Socialiste lejmëron antarët e njësis 5 që lullzim basa po esen me vota mbyllë në njësin 8 mos numëroni më. Ho, orte, shumë e zhutë, për na shifësha kina na shifë, a ka lova dyja? Shë, se në tu njës... Njësia 5, daja në veprim nuk do të ri shumë. Për shë shkë daja? Erdi daja ga Amerika, orte, shësh. Nuk të kuptoj kush? Shë kush, orte, po ishte daja, orte, haha mbasa, haha do, haha hori, haha arviju, uja. Arvizu, ha, arvizu. Shë shë ka shë i bom, shumë. Nuk nëjti shumë ke pesa. Po shë ashtu thas dërri shumë, heshi zhaketën, a futin e kolaren, mxepen e... Ju fiku dherën, ju fiku. Vashdo, orte, shë... Shikojme dhe mesajin tjetër të Partia Socialiste. Ha, ha. Një sekundë, profesor. Se në tu, paqja për bal, dy pizza, një sandwich. Po. Si kjo është një kodifikim shumë i fshetër, të isho, që ka ndesh me thonë që ta me shita? Po i ore ka 5 dite dirama pa dali dhe ka porositur 2 pizza i sanduit, që problemi? O, që është tu? Po, andej, kam porositur nga pëdëja. Po, dy herë erdi ambulonca se ishim smuzi. O, marrës, marrës. Që të thonë, të isho, u bo gjatë ditve të zjedhjeve në të dyja selit, u hapka i berberhoni, të isho. Si? A si perdi, ditë në parë zjedhjeve ishi zhjithë si pumë, mas të i dojnë zhjithë si talebanë, të isho, që të thonë, mjek Mesazhi tjetër? Vazhdoj mesazhi tjetër është Sentu Korça, lezo... Lezo na i frazhin fjallë të qiririt, këtë se kuptoj fare. E, që të me thonë kjo? Fejk një dritat, numroni me shirisën a fajkën lampën. Tani të dashur të lishikues, do të lejmë mesazhet, sep që do të kuptojmë pse kemi një numër pa fund dhe një numër të madh votash të pa regullta, që janë cilësuar si të pa regullta. Ne kemi kapur disa, urdhro, jo, të lutemi parë. Qërë, të isho, që kjo fletë vetimi, ja është pale e pavleshme, sepse a i si ka ardhë e ne ka votu, ka shkujt. Dhe nga kamera të lutem. Edi Kristaq Roma ka shkujt, aha, ku se ke dy tjera... Kemi një vot të pavleshme, e cila përveç se nuk është votuar, të kandidati nëmër 2, shoku Hysni Miloshi, ka fshirë mën dhe ka bërë për. Kalëm të tjetër? Êshtë i shodish, më orta i shodish, se në kutit e votimit është gjetën e një flet e tilë, e cila pas i ka votuar Lulzim Bashën e ka pëjfë. Kjo
të ishësh, për detajet të mëtejshme, shkjo ka shenë femër. Po, sigurisht duke. E ka tash fot, lurin ka votu, da e ka po, zar të ishësh buhë. Po, e ka tash. Po, thush ishësh, n'ska tash mi fot lapët, zë kishtë tash pu. Kemi dhe një flet të quditshme, të ke cila në mes janë gjetur 1, 2, 3, 4, 5. Qëfar kuptimi ka? Ha, o, është artaj? E shpjegon fleta. Meri mbrapsh ndrova mëndi e mundi. Por mundi, po shabo bre mundi. Si bre? Po dinjoja kanë 10 milionat e si janë penu, arbaudi, shë të thonë. Kurse profesor, në atë zonën te me shatje arta ishësh, ishte e kap njoni si kishte ndru menje, kishte desh me fut ses dhe milit në flejt, pës ja kishte zonë, arta ishësh, parlaj. Ky ishte një këndvështrim gjuhësor dhe folklorik nga ne dy profesorët për ditën e zgjedhjeve. O shosh. Faleminderit që në ndoqët, natë në mirë. Po natë e mirë, arta ishësh, po shikje kanë zjarë.